Scusi, non ho mi sono visto bacio, come potrei testare do tim de vim sim studimin e grammatikës së gjuhës gjermane. Po këtë ish për nivelin A1 2, fillimisht do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serinë tuaj dhe willkommen zurück zu ihrer neuen Serie. Dhe pa humbur kohë le të kalojmë tek pjesa e parë kësaj tre teste do t'imi me këtë temë. Dhe gjojmë në gjuhën gjermane, do t'lexohet pikërisht kështu. Modalverben sollen. Pra do t'jemi me modal verbën, një emri përbër, emri nësori ti është verb, das verb, shumë si ti verbën. Pra foljet modal, modale, që i njojmë në gjuhën shqipe më të shqipëruara, pra të shqipëruara akoma më tepër, në foljet gjysmë ndimëse. Dhe do t'jemi konkretisht me njërën për tyre me foljen solen, zolen. Flasim për foljet gjysmë ndimëse, vëta dim se foljet gjysmë ndimëse i takojnë foljeve të cilat realisht, domethënë vinë si ndihmuese. Pra janë në shërbim të foljeve ndjekse të tyre, foljeve me kuptim të plotë. Dhe ndryshimi i foljeve gjysmë ndihmëse nga foljet ndihmëse është pikërisht në faktin se foljet gjysmë ndihmëse e ruajnë kuptimin e tyre të zbehur në funksion të foljes ndjekse, teksa foljet ndihmëse, le të themi, e shkrin tërsisht kuptimin e tyre, apo le të themi edhe e tjetërsojnë kuptimin e tyre në shërbim të foljes ndjekse. Për shembull, shikoj qartë këtu në rastin e foljes ndihmëse kam, thua unë kam bërë. A folja kam këtu nuk e ka kuptimin e saj kryesor, pra unë kam, kur them për shembull, unë kam një lapës, kam këtu do të thotë çështja e posedimit, kurse kam bërë këtu shkon folja kam dhe shërben për të formuar kohën e kryer dhe foljes bëje. Realisht është ndërohet, le të themi, në asistentën e ndihmuese të formimit të kohës së kryer, kurse vetë kuptimi i saj rënësor, pra nuk spikatet. Teksa tek folja gjysmë ndihmëse në fakt spikatet edhe pse i zbehet kuptimi i tyre, dhe më konkretisht sjellin një karakteristikë, le të themi, një tipar konkret që i shërben foljes kryesore. Për shembull, nëse do të them folja zolën, nga kuptimet kryesore të saj janë duhet me kuptimin e rekomandimit dhe këshillimit, apo sugjerohet me kuptimin e dhënjes së një mendimi, të një ideje. Pra kur unë them për shembull unë rekomandohet të mësoj, pra shikojmë këtu që realisht kuptimi bazë është për foljen mësoj, dhe rekomandohet do t'i shërbej, do më thëmë, në spikates e një karakteristike shtes të mësimit. Pra, mësimi është aji qëfar rekomandohet. Për të vijuar më konkretisht me temën tonë, të orientimi parë që do të vijë në lidhje me studimin e foljes modale, gjysmë ndihmëse, zolën, është pikërisht ky. Fillimisht, le të themi, jemi me një orientim të përgjithshëm në lidhje me foljet gjysmë ndihmëse, e dëgjoj. Die Modalverben müssen, können, wollen und möchten kennst du bereits. Pra thot di modalverben, modalverben një emër i numrit shumës. Emrat e numrit shumës në rasën emërore, këtu është konkretisht në fakt në rasën kallëzore, di modalverben kennst. Pra folja kennen merë kundrinë të drejtë, në këtë ras pra di modal verbën, kennst du, du është krye fjala, pra ti i nje foljet modale, foljet gjysmë ndihmëse, dhe emrat e numrit shumës, edhe në rasën emrore, edhe në rasën kallëzore, në trajtën e shquar, do të marrin pikërisht në mjen, di. Pra thot, du kennst bereits di modal verbën, ti bereits, do më thënë tani më, i nje foljet gjysmë ndihmëse, konkretisht i ka cekur foljet që presupozohet se i kemi marrë tani më, pra folja müssen, kemi thënë kuptimet bazë të saj janë duhet, në kuptimin e domosdoshmërisë, por edhe detyrimit. Folja können, me kuptimin aftësisë, por edhe mundësisë. Folja wollen, me kuptimin dua, pra të synimit, por edhe të planifikimit. Mështën, me kuptimin e pëlqimit, pra të dashjes, diçka e do, e pëlqen. Konkretisht folja mështën, nëse shikojmë, është në mënyrën lidhore, në kohën e pakryrë,
e foljes mögen. Pra e pakryer lidhores të foljes mögen është möchten. Do ta përkthejmë për shembull, pra është mögen, pëlqej. E pakryer lidhore do të ishte fillimisht gjendja të pakryerën, e pëlqej. Pëlqeja, unë pëlqeja. Dhe mënyra lidhore do të formohet duke vendosur të përpara, të pëlqeja. Pra thot këto katër folje, gjysmë ndihmëse, tani më ti i di, i nje. Dhe vjen më tutje. Edhe gjë, orientimin e radhës. Jetzt lernst du ein weiteres Modalverb kennen sollen. Und jetzt lernst du ein weiteres Modalverb kennen. Der lernst kennen. Shikojmë pra është konkretisht folja me parashtesë ndashme, kennen lernen. Kemi thënë që folja me parashtesë ndashme bën pjesë tek kallëzuesit me disa pjesë, të cilët në kohën e pakryer do të, por edhe në kohën realisht edhe në kohën e tashme, do të zgjedhohen në një trajtë të tillë që folja rrënjësore e kësaj forme parashtese ndashme do të zërë pozicionin e dytë të fjalisë, përsa parashtese ndashme do të shkojë dhe do të vendosen në fundin e fjalisë dhe do të mbetet e pashtjelluar, pra e pandryshueshme. Në këtë rast, pra kemi folin kennen lernen, do të thotë njihem me diçka, me dikë. Pra thotë jetzt lernst du kennen, pra tani do të njihesh ti ose do të njohësh në këtë rast ein weiteres Modalverb, një folje gjysmëndimëse, weiteres tjetër, këtu vjen me kuptimin tjetër, pra më tutje me kuptimin tjetër. Dhe modal verb në këtë rast është kondrinori drejt, folja kennen lernen merr kondrinor të drejt, pra të rastës kallëzore. Dhe shikojmë këtu konkretisht, domethënë këtë rast modal verb është një emër i gjinis asnjëse që në rastin kallëzor në trajtën e pashquar do të marr pikërisht nyjen e pashquar ein. Dhe sa i përket mbiemrit ti, pa konkretisht në kohën form, kjo është mbiemri vajtë tjetër, do të marrë pikërisht krasë mbarës së saj që do të marrë në të gjithë gjinit, do të marrë edhe sën, sepse kemi thënë që në rastin e emrave, që do të ketë midis tyre, pra këtyre emrave, dhe njës e pashquar të tyre një, konkretisht një mbiemër, ky mbiemër do të lakohet duke marrë të njëjtën mbarës që do të ketë pra në rastin përkatës ky emër në trajtën e shquar. Më konkretisht në këtë rast do të ishte das modal dhe ja das baron me s. Pra nyja e shquar jetë të themi ajo ku do të referohet mbaresa e mbiemrit. Dhe ne dim që emrat e gjinisë asnjëse gramatikore në trajtën e pashquar marrin në të dy rastat, edhe në emrore edhe në kallëzore ein dhe po kështu edhe në trajtën e shquar marrin në të dy rastat njën e shquar das. Kurse për të vjuar më tutje me tekstin që na intereson në lidhje me këtë trajtes, do të pra tani njihesh ti me një tjetër folje gjysmëndimse, e cila është kjo folje gjysmëndimse, është folja zollën. Pra nga kuptimet kryesore të zollën është duhet në kuptimin e rekomandimit, këshillimit, por është edhe sugjerohet në kuptimin e dhënies së mendimit, por është edhe pritet. Dhe vjen më tutje, thotë edhe gjë, orientimin vijues në lidhje me çështjen tonë studimore të folit gjysmëndimse zollët. Wie die anderen Modalverben bezieht es sich in der Regel auf ein zweites Verb, das Vollverb. A thot vi di anderen modal verbe. Vi është të themi një pjesës krasore, pra si di anderen model verbe. Si foljet e tjera gjysmëndimse becit es. Kemi këtu pikërisht foljen becihen. Thot ka të bëj me, ka lidhje me. Dhe kur merë i kushtohet diçka, pra, dhe kur merë zihk, merë trajten e vetëvetores, pra, është më do të bëhet, për shembull, po të marim kushtohen,
do të bëhet kushtohet dhe merë zakonisht me këtë parafjalë auf, cila duke qenë se është një parafjalë, le të themi, cila vjen e bashkangjitur me këtë folje, do të vëjmë që vjen pasaj të gjithmonë pra të rastës kalzore. A nuk ka të bëj këtu fare me parafjalën e lirë që merë dy rasat, kalzoren dhe dhanoren, por është një parafjalë në fakt e bashkëngjitur që do të vijë me një folje, konkretisht folja zish becihe. Dhe në këtë rast kuptimi do të jetë vidi andëkën modal verbën, pra sikur se edhe folje të tjera gjysmë ndimse, në kuptohet për foljen zolin, pra kjo folje, sikur se folje të tjera gjysmë ndimse, becit es zish in der Regel auf, pra becit es zish auf, do të përkthehet i gjithë ky grup foljor, becit es zish auf, i kushtohet in der Regel, si regull, pra ein zweites Verb, ose do të ndërlidhet ajo në një folje të dytë, ose i kushtohet tek një folje e dytë. Pra në kuptimin që do t'i shërbej kësaj folje, do të jetë asistente e saj, do të jetë, le të themi, në thonjza, pra do të jetë, do të flijohet për të, do t'i kushtohet kësaj folje të dytë. E cila është kjo folje e dytë? Është das Vollverb, është folja e plot, apo që ne e quajmë ndryshe folja kryesore, folja me kuptim të plot, është ajo folje që do të mbetet në kuptimin e saj të plot. Pra dhe folja gjysmë ndimse në fakt, pra do të vijë dhe do t'i kushtohet kësaj folje, do të ketë të bëj pikërisht me këtë folje, është e lidhur me këtë folje. Pra, ne ndryshe është e shprehur edhe tek emërtimi, ne pra gjejmë ndryshe edhe tek emërtimi i saj, faktin që do të jetë ndihmuese e kësaj folje. Pra, do të vi, funksioni i saj është funksion ndihmues, pra është në shërbim të foljes me kuptim të plot. Pra, ky është kuptimi. Kjo është evidente për të gjitha folje gjysmë ndimse, dhe si e tillë edhe folja zolën do të ketë pikërisht këtë funksion. Pra do t'i kushtohet, do të kushtohet te një folje e dytë, ose do të shërbej, do të asistoj pikërisht në shërbim të kësaj folje të dytë, e cila është folja që do të jetë folja me kuptim të plotë, ndashtuaj folja kryesore, ndashtuaj folja ndjekse e foljes gjysmë ndimse. Dhe vjen në tutje zgjerimi i mëtejshëm i konceptit në lidhje me folje gjysmë ndimse në përgjithësi dhe me zolën në veçantë, i thotë: Mit Zollen gibt man meistens eine Aufforderung oder einen Auftrag von jemand anderem wieder. Aktu na tregon se folja zolën do të përdoret si thotë këtu mit zolën, me këtë folje, me folën që thotë zolën, gibt man wieder, këtu do të vijë ndoshta ka vendin në Shqipëri për ta thënë direkt, pra jep personi sërish, pra është një rithënje e le të themi asaj çfarë thuhet, ose rithënje, ri përsëritje, pra asaj çfarë thuhet. Çfarë është kjo gjë? Meistens eine Aufforderung. Zakonisht është thotë një Aufforderung. Aufforderung, shikojmë këtu kemi një emërzim nga tema e foljes Aufforderung plus pravashtesa ung, dhe kemi thënë që në këtë rast do të formohet një emër, cili rregulli na thotë që është gjithmonë i gjinisë femërore dhe do ta bëj shumë si duke marrë një en shtesë nisi. Aufforderung do të thotë kërkes, do të thotë domethënë lutje që bëhet, ftesë. Kuptimi bazë domethënë është ai i kërkesës. Pra kur përdorë zolën, me përdorimin e zolën, personi çfarë bën? Rithot, pra, ripërment, rijep, e jep sërish, pra, e jep sërish, e përsërit, zakonisht thot një kërkes që bëhet, një lutje që bëhet, o dhe einen Auftrag. Auftrag është një tjetër emër, cili nga kuptimi bazit ti, është një emër i gjinis maskullor, si që shikojmë, duke qartë, pra, tek fakti që ka marrë pikërisht nyjen pashquar ajnën, që është e veçantë, është speciale për emrat e gjinisë maskullore në rasën kallëzore,
Në të rajtën pashqyruar do të marrin einen, einen, pra. Edhe einen Aufforderung, edhe einen Auftrag, janë pra që të dy kondrinor të drejt, që do t'i marrë folja geben, geben, dhe kuptimi këtu është për Auftrag një detyr, një detyr, një udhëzim, pra Aufforderung është kërkes, lutje, ftes, Auftrag është detyr, është udhëzim, të von jemandem, jemand anderem, von jemand anderem, të dikujt tjetër, të dikujt tjetër. Pra, çfarë do të thotë këtu? Do të thotë që zolën do të përdoret për të rithën një kërkes apo një detyr që është dhënë nga dikush tjetër. Dhe do të sqarohet shumë bukur në vijim se çfarë në kuptohet me këtë rregull. Kemi thënë pra që ilustrimet i sqarojnë shumë bukur, domethënë këto lloj orientimi që marrim, këto lloj rregullash që marrim. Atëherë, ku është ideja që me zolën personi do të rijap dendur një kërkesë ose do të ribëj një kërkesë apo një se do të ritheksoj një kërkesë apo një udhëzim apo një detyrë që në fakt i takon dikujt tjetër, ka dhënë dikujt tjetër fillimisht këtë. Dhe ti me zolën do të ritheksosh apo do të rijapësh këtë që e ka dhënë dikush tjetër para teje. Ja ku sqarohet shumë bukur ky fakt thotë për shembull kemi këtë fjali Nikos më të zakt. Amaja e Nikos thotë. Që pojmë pra Nikos më të kemi thënë se si do të formohet do më thënë përcaktimi i një emri tek një emri i përveçëm. Në rast, emri përveçëm është emri Niko, dhe duam të përcaktojmë emrin mama tek Nikoja, mamaja e Nikos. Çfarë ndodh këtu? Përcaktorit do t'i vendoset thjesht një s në fund. O, kjo vlen vetëm për emrin e përveçëm. Dhe kjo s nuk do të ketë apostrof para saj, dhe nuk do të ketë asgjë, thjesht do të vendoset një s pas emrit të përveçëm, dhe pastaj do të cilët emri që dëshirojmë të përcaktojmë tek ky përcaktor. Dhe nuk do të vendoset asnjë lloj nyje për këtë emër, dhe kështu kemi formuar pra përcaktimin e një emri tek një emër i përveçëm. Pra Nikos Mute do të thotë mamaja e Nikos. Zakt thotë folja zagën. Cilëmi i saj për veten e tretë numër njëjës kohë tashme. Çfarë thotë? Thotë Niko, räum dein Zimmer auf. Räum dein Zimmer auf. A kemi këtu folën pa shtesë ndashme. Aufräumen, do të thotë sistemoje, rregulloje. Dhe shikojmë pra vlen ajo që kemi thënë për foljen pa shtesë ndashme që do të zgjedhohet pjesa rrinësore kësaj folje. Në rast räumen, që është konkretisht një folje e çrregullt. Dhe pastaj do të vinë gjymtyrët e tjera të fjalisë dhe në fund do të mbyllet fjalia me kornizën pra fjalisë ose kornizën e kallëzuesit me dy pjesë ose me mëse një pjesë me pikërisht në këtë rast pra me parashtesën e dashme auf. Pra, kështu do të formulohet le të themi kallëzuesi me shumë pjesë, kështu do strukturohet, kjo do të jetë korniza e tij në pozicionin përkatës të këtij kallëzuesi në strukturën e fjalisë. Pra thënë ndryshe këtu, nëna e Nikos po i thot Nikos sistemoje dhomën tënde, pra nuk shohim askund këtu të jetë përmendur folja zolën, por shikojmë të jetë thënë në trajt kërkese kjo. Pra, i ka kërkuar Nikos që ta sistemoj dhomën e ti, apo thënë ndryshe në trajt udhëzimi apo detyre, ja ka thënë Nikos këtë udhëzim apo këtë detyrë, dhe këtu vjen në momenti që të përdoret folja zolën, dhe shpjegohet thuhet pse do të vijë çështja deri tek zolën, e dëgjojmë. Aber Niko hat keine Lust aufzuräumen und bleibt sitzen. Pra thot, me të vërtet, mamaja e Niko si ka thënë ati që ta sistemoj dhomën e ti, por Niko hat keine Lust, nuk ka qef, aufzuräumen, të sistemoj dhomën pra, und bleibt sitzen, dhe rinë, do më thënë, në vënd, në kuptimin, nuk e bën atë
udhëzim apo nuk e zbaton atë gjë që e ka kërkuar e jëm. Atëherë do të vi në skenë përdorimi i foljes zolën e ta shikoj. Pra ky do të jetë kuptimi që u cek më sipër, që folja zolën do të përdoret në rastin kur personi ri jep një kërkesë apo një detyrë që fillimisht e ka dhënë dikush tjetër. Thot, atëherë ndërhyn, thot, vëllai Nikos, thot, alzo, zakt, Nikos Bhude, kësisoj, thot, vëllai Nikos, thot, Niko, hastu nisht gëhët, Niko, a nuk ke dëgjuar, e i them në Shqip, a nuk dëgjove, zakonisht në Shqip do ta përkthejm me të pakryrën, pse këtu ka ardhur në kohën e kryer, pra folja, hëgën, hast gëhët, du, hast gëhët, ti ke dëgjuar, apo ta përkëtë fjallë për fjallë do tjetë Niko, a nuk ke dëgjuar? E në Shqipe përdojë më shumë në tajtën e të pakryrës, temi a nuk dëgjove? Dhe vion më tutje, du zollst dajnë cime auf hojmën, ja ku erdi në skenë pra përdorimi i zoll, që në këtë ras pra do të zgjedohet, dhe vetën e dytë numri një skohet tashme, dhe do të vi në fundin e fjallis folja ndjekse apo folja me kuptim të plot, pra folja kryesore, në trajtën e paskajores. Pra do të hyjë në skenë du zolës, ti sugjerohet, pritet, ose rekomandohet, dajnë cime auf hojmën, ta sistemosh të regulosh dhomën tënde. Realisht sa për informacionet më të teka auf hojmën, kur në kuptojmë regulosh, tu hyjë nëse është nevoja dhe pastrimi i dhomës. Pra edhe sendet i vendosisht në vendet e duhura pasi i keq rregulluar, por edhe të bësh pastrimin e saj. Pra folja aufhojmën përmbledh brenda saj rregullimin e dhomës, që nëse është e nevojshme nënkuptohet dhe pastrimin e saj. Pra kjo është përsa i përket kësaj çështje shumë të rëndësishme në lidhje me foljen zolën. Pra në gjysmën e zolën, pra është një folje e cila realisht do të vi për udhëzime apo për kërkesa të cilat janë parashtruar më parë dhe ne i ritheksojmë ato me trajtën e zolën e rekomandimit këshillës apo pritshmërive. Dhe sa i përket zgjedhimit konjugacion, zgjedhimit të foljes zolën, vjen ky udhëzim e dëgjojmë. Anders als andere modalverben wird sollen ohne Vokalwechsel konjugiert. Die erste und die dritte Person sind wieder identisch. Das wird anders als andere Modalverben. Anders tut jetzt ndryshe als. Nein, në Shqip do ta përkthejmë këtu nga, ndryshe nga. Pra anders als do thot ndryshe nga. Andere Modalverben. Pra nga Modalverben, nga foljet e tjera gjysmëndimse. Ka një diçka të veçantë, një diçka ndryshe. Cila folja zolën, sepse thot ndryshe nga foljet e tjera, gjysmëndimse, vjet zolën onë vokal veksel konjugiert. Kemi foljen verden, kemi thënë kur vjen folja verden, duhet shikojmë në fundin e fjalis nëse ka foljen ndjekse, ja ku është një foljen ndjekse. Sepse kemi thënë në lidhje me foljen verden kemi tre mundësi. Njëra mundësi është të vi më vete, pra të vi pa foljen ndjekse do të ketë kuptimin e saj të pavarur që është bëhem, zhvillohem, rritem. Mundësia tjetër është kjo në fjalë, pra që do të vi në ndjekje, do të ndjek foljen verden, një folje kryesore, e cila do të vi në trajtën e pjesore, si kurse tani konjugiert, folja konjugiert në paskajore, në pjesore konjugiert. Në të rast kemi thënë do të formoj folja verden pikërisht pësore në kësaj folje. Pra vjet konjugiert do të bëhet zgjedhohet. Por një tjetër përdorim i foljes verden është që të vi folja ndjekse e saj, në paskajone, për shembull, vjet konjugiren do të ishte, në këtë rast do të formohet koha e ardhme e foljes kryesore. Pra, këtu jemi me pësoren e konjugiert, që do të thotë, ndryshe nga foljet të tjera, gjysmëndimse, zgjedhohet zolën, pra folja zolën, o në vokal veksel, pa psuar një tjetërsim të zanores. Çfarë nënkuptohet me këtë? Të nënkuptohet pikërisht ky fakt. Shikojmë pra folja zolën, ja kjo është folja zolën, në paskajorën e saj, shikojmë që tema e saj është kjo, është zolë, pra lëmë jashtë mbaresën N,
Shikojmë që zanoria e temës o nuk ka metafoni. Dhe po kështu kur të zgjedhohet, do të mbetet sërish e njëjta zanore. Pra nuk do të tjetërsohet zanoria e temës. Ndryshe për shembull nga folja mysëm që nga y u me dy pika do të bëhet në u pa pika fare ose nga folja kënen që nga flasim gjithmonë në vetat që pson çrregullim që janë vetat e njësit, kurse në vetat e shumësit, tre vetat e shumësit do të mbetet domethënë tek folja kënen, mysëm, foljet e tjera domethënë gjysmëndimse që le të themi mëgën që kanë në zanorët e temës metafoni, pastaj u mbasi metafonin që automatikisht një zanorë me metafoni është tjetër zanorë nga zanorja pa metafoni, qoftë edhe thjesht në rastin kur ka marrë thjesht 2 pika për shembull, pra kemi thënë edhe në gjuhë shqipe eja që merr 2 pika nuk ka asgjë të përbashkët me ën. Pra janë me identitete të ndryshme dhe këtë po na thotë, pra zolën do të ketë një tjetër, do të bëjë një tjetër rast nga folja e tjera gjysmëndimse. Pra nuk do të ndryshoj zanoria e temës së saj, do të mbetet po o. Pra në rastet kur do të pësoj që regullim në zgjedhjen e saj. Pra ishte o, dhe shikojmë se çfarë ka ndodhur. Dhe udhëzimi më tejshëm çfarë thotë, di erste und die dritte Person sind wieder identisch. Por thotë ajo çfarë do të jetë njëjtë me por e tjerë gjysmëndim se është që do tjetë zgjedhimi për vetën e parë dhe për vetën e tretë i njëjtë. Pra, zgjedhimi shregut, që do të thotë, më konkretisht, folja zolën në zingular, pra numri njëjës, vetën e parë, do të zgjedhohet pa pësuar ndryshim të zanores, por do të jetë çrregut me kuptimin që nuk do ta marr mbaresën që marrin në folje të rregullta. Pra nuk do të themi ish zolë, por do të themi ish zoj. Dhe po kështu do të ketë ngjashmëri me folje të tjera gjysmëndimse se zgjedhimi i vetës së parë të numrit njëjës dhe ai i vetës së tretë të numrit njëjës do të jetë i njëjtë, pra zol, zol. Kurse në vetën e dytë do të jetë njëjtë sikurse foljet e rregullta. Edhe pse ne thamë pra që është një folje çrregullt, se mjafton një çrregullim të vetëm, pësoj një folje, të një nga vetët e saj, të një prej kohëve të saj, qoftë edhe në kohën e pakryer. Mund të ketë folje që janë të rregullta në kohën le të themi në kohën e kryer, ose në kohën e tashme, mund të jenë të rregullta, por në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, të jenë të çrregullta. Dhe atëherë automatikisht pra kjo folje hyn në rangun e folje të çrregullta. Prandaj ideja këtu është që e veçanta e foljes zolën me folje të tjera gjysmëndimse është se nuk do të tjetërsohet zanoria temës, por do të mbetet po ajo, dhe e përbashkëta është se veta e parë dhe e tretë e numrit njëjës do të jenë zgjedhimet në to të njëjta. Zol, zol, pra ish zol, e a zi es. Man, edhe man mundi, kemi thënë, pra është për emri pacetuar man, imin person, do të zgjedhohet një si kurse eja, zi, es. Dhe në vetën e dytë, do të ketë këtë zgjedhim, pra zolst, zolst, dhe pastaj në tre vetat e shumësit, do të ketë zgjedhim si kurse folit të rekupta, pra tema zol, do të marë në vetën e parë, por si që kemi thënë edhe në vetën e tretë të numrit shumës, por edhe për rastin e për emrit të mërsi dhe zi, do të marë mbaresën n, zollën, dhe në vetën e dytë të numrit shumës do të marë mbaresën standarte të i zollët. Pra kjo është përsa i përket foljes zollën, dhe do më thënë disa orientimeve të rëndësishme që duhet kemi parasysh në lidhje me këtë folje gjysmëndimse, dhe po kështu sa i përket zgjedhjeve të saj. Kemi rritë në fundin e kësaj tretese, shpresojmë të keqime dobishme dhe në fundin e saj, do t'ju përshëndesim, një rota kofshim e në tjetër, bisum në istë malë.